Dhe se dhe Skerdin. Skerdin, nga kontaktet e shumta që ke në fakt me bazën e Partisë Demokratike, me deputet, me eksponente kësaj force opozitare. Gjatë ditës së protestës para parlamentit, je në dieni nëse vërtet garda ka patur, më themi, mjete, këto lloj mjetesh, pra armë me pistoleta me vete në uniformën e tyre? Se të paktën nga kjo që po na dëshmon kolegu në studio, thot po. Por patin e keq të Edi Ramës edhe të ministrit të ti, unë profesorin e kriminalistikës e kam pas shumë taft. Edhe mi kam suar këto detajet që nuk më mashtron dot me video të sajuara nga policia. E para kjo. E dyta, ditën e ngjarjes unë kam një episod farë të rastësishëm, më duhet të kaloja në ngushticën mes bashkisë të Tiranës dhe Sahatit, dhe aty ishte një babiloni policësh, kryesisht forcave të ndërhyes shpejt, pra ky kontingent që më pas shkuan në parlament, dhe efektiv të forcave Shqiponia dhe të tjerë, të cilët pregatiteshin për protestën, do të ndodhte para bashkisë. Dhe rreth një orë, nëse nuk gabohem, para se të shkonin tek parlamenti. Në një farë mënyre, edhe sikur, po presupozojmë për një moment, tani pritet Zot, po hyj unë në lëkurën e Edi Ramës dhe po mendoj tani që nuk ishte pistolet dhe po gënjen deputet të PD-s, po ishte mjet gazlot, kundër kështu me gazlot sjellës. Po mirë, dhe sikur t'ishte vetëm kaq, kush t'ia jep të drejtën policisë shtetit të hyjë në territorin e parlamentit të Shqipërisë dhe t'i hedhë gaz turinëve një deputetit kuvendit? Kush t'ia jep të drejtë? Cili ligj jep të drejtë? Se supozojmë për një moment se deputetët tanë gënjejnë. Kjo është tjetër histori. Le ta marrim të kjo është tjetër histori. Pra, dhe si kur të jetë që nuk është armë, po është gazlot sjellës, që unë e bindur që është armë, po dhe si kur të jetë që nuk është kështu, kush ja jep të drejtën të hynë në teritorin e parlamentit dhe të masakrojë deputetin me gaz helmues? E para, e dyta, sepse ne juristët na tërheqin pak dhe detajet të tila. Sigurisht me që unë nuk e kam marrë, unë personalisht nuk kam parë agresivitetin e një polici që Berisha më pasin zori dhe emrin, po mua nuk më ka hyrë fare në punë emri. Për mua, urdhrim e hyrjes policisë në kuvënd e ka dhënë Ministri Brëndshëm Nipi i Enver Hoxhës. Sepse, fakti që më pas policia përplaset me gardën, ku garda s'ka informacione për hyrjen e policisë, po policia ka hyrë aty, mendoni ju që shefi i forcave të ndërhyrjes shpejt nuk e di që aty nuk i lejohet hyrë në oborrin e kuvendit, në mënyrë absolute që e di. Ai ka marrë urdhër nga drejtori i përgjithshëm policisë shtetit dhe nga ministri për hyrje aty. Nuk hyn në kokën e vet. E qartë. Në kokën e vet maksimumi në kokën e tij maksimumi mund të rrah mua në protest si protestues. Po veprime të tilla me eskalime ligjore kaq të forta, siç është hyrja në një territor të ndaluar, siç është territori i kuvendit të Shqipërisë, unë si qytetar nuk guxoj të afrohem territorin e kuvendit të Shqipërisë. Për këtë të jeni të sigurt, fakti që ata kanë hyrë duke e ditur që nuk lejohej, do të thotë që urdhrin e kanë pasur nga eprorët e tyre shumë të rëndësishëm. Dhe deklarata e ministrit Brëndshëm Enver Hoxha, se çrëndsi ka si quhet emri i tij i sotëm, në sallën e kuvendit është mjaftueshmërisht argument për të na bindur që po, ai ka qenë veprim politik. Jeta tjetër pastaj sigurisht, shiko, agresiviteti policisë është në fakt agresiviteti Edi Ramës. Është dëshira dhe unë mbetem bindjes time absolute. Edi Rama, sikur mos të ishte frikacak, do përdorte plumbat ndaj opozitës.